Beogradi ende ka dilema për telekomin dhe energjin, thot kryeministri Thaçi. Shpërthim dhe të shtena në mesnat në veritë të Mitrovicës. Vazhdojnë radhët në pikat kufitare me Serbin. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Uji lubeten. X Energy Drink. Dini Company. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminatit gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtinë dhe në Ferizaj në magistralen për Prishtinë. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka komentuar sot rreth refuzimit të Serbisë për të arritur marrëveshje për telekomin dhe energjinë. Beogradi ende ka dilemën për të pranuar marrëveshjen sa i përket telekomunikacionit dhe energjisë. Sa i përket Prishtinës dhe Bashkimit Evropian, kjo çështje është mbyllë, kështu që shpresohet se në ditët e ardhshme edhe Beogradi do të bindet për të pranuar marrëveshjen që është e standardit evropian dhe është e nevojshme dhe e domosdoshme për të lëvizur përpara proceset, ka thënë kryeministri Hashim Thaçi. Të shtëna me arma automatike që kanë zgjatur për disa minuta janë dëgjuar pas mesnatës në veri të Mitrovicës, afër cepit të urës kryesore mbi Ibër. Sipas burimeve të Kosova Presit, rreth orës 1:10 minuta pas mesnatës, është dëgjuar sërish një shpërthim i fuqishëm në veri të Mitrovicës, për që nuk dihen autorët dhe as lokacioni sakt i këtij shpërthimi. Tash për tash dihet vetëm se në këto incidente nuk ka persona të lënduar. Kanë vazhduar pritjet në pikat kufitare me Serbinë edhe këtë fundjavë. Penges kryesore mbetet mospranimin nga autoritetet serbe të ekstrateve të lindjes të qytetarve. Ministri i Brendshëm Bajram Recepi, siç transmeton RTK, tha se Serbia duhet t'i pranoj ekstratet pasi ato përfshihen në marrëveshjen përkatëse. Ai tha se i ka njoftuar autoritetet e Bashkimit Evropian me këto pengesa të palës serbe. Ish sekretari për Kosovën në qeverinë serbise Oliver Ivanović, por edhe lideri i lëvizjes qytetare Serbia Demokracia Drejtësia nga veriu i Mitrovicës ka theksuar se Kosova nuk është e interesuar për pjesëmarrjen e serbëve në zgjedhjet lokale të 3 nëntorit, transmeton Top Channel. Sipas tij, Prishtina është duke bërë çdo gjë që numri i serbëve të jetë sa më i vogël, pasi marrëveshjet nuk janë arritur dhe do të ketë shumë pak kohë për zbatimin e tyre. Osobeja në Serbi ka dërguar listat e zgjedhësve në Kosovë, ka thënë Ivanović, dhe kjo është mirë, por ka shumë komplikime. Ministria Punëve të Jashtme e Republikës së Kosovës dënon aktin e vandalizmit kundër simboleve të ambasadës së Kosovës në Suedi, i kryer të shtunën kur pllaka në hyrje të selisë së ambasadës është gjetur e dëmtuar. Zyrtarët të ambasadës së Republikës së Kosovës njoftuan se mbi pllakën e ambasadës janë shkarravitur simbole serbe. Autoritetet suedeze ekzaminuan dëmtimin në vendin e ngjarjes dhe theksuan se do të fillojnë hetimin e rastit, thuhet në komunikatën e Ministrisë së Punëve të Jashtme.
Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka inspektuar punimet në tri projekte në komunën e Ferizajt, të cilat i ka vlerësuar si mjaft të rëndësishme për këtë komunë dhe se projektet do të vazhdojnë edhe në të ardhmen në zona urbane dhe rurale. Janë këto projekte milionshe për të ndërtuar një Ferizaj të ri që me të vërtetë çdo qytetar të ndihet mirë dhe krenar për të jetuar, ka thënë kryeministri Thaçi. Kryetari i Ferizajt Agim Aliu ka thënë se me këto projekte është hapur një kapitinë e re e investimeve në Ferizaj për modernizimin e tij infrastrukturor. Sipas shefit të zyrës së prokurimit Femi Reka, projekti për rregullimin e rrugës Recep Bistimi me 4 kursi e gjatë 1 kilometër e gjysmë ka kushtuar 1 milion 800.000 euro. Projekti për rregullimin e sheshit dëshmorët e Kombit ka kushtuar 1 milion 21.000 euro dhe rregullimi i shtratit të lumit Nerodime ka kushtuar 370.000 euro.